Shikoj të nderuar, përshëndetje, mirëmbrëma nga studio e televizionit Teuta. Me neve në studio kësaj radhe për një temë e cila ishte mjaft aktuale gjatë të javës, që është NATO integrimi dhe hyrja e Malit të Zi në NATO, dhe pikërisht për këtë temë do të bisedojmë sonte me nën kryetarin e Kuvendit të Malit të Zi, Zotrin Gencin Imanbegu, i cili një herësh është edhe antar i përhershëm i delegacionit parlamentar në NATO. Zotrin Imanbegu, mirëmbrëma dhe përshëndetje. Mirë se vini në studio në televizionit Teuta. Mërëma, faleminderit, është një si të jemë këtu me ju në studio. Faleminderit. Shqiptarët e çdoherë dhe pothuaj se padyshim kanë përkrahur hyrjen e Malit të Zi në NATO, e cila me 5 qershor i dorëzoi edhe instrumentet ratifikuese, pastaj me 7 qershor është ngritur flamuri i Malit të Zi. Është një rrugtim 10 vjeçar të themi i tërë procesit në integrimin e Malit të Zi në NATO. Dhe me mjaft sukses të themi është kurorëzuar kjo. Cili është vlerësimi juaj i tërë këtij rrugtimi? Sigurisht që vetë ndërsimi është një akt, dhe thoja, solemn, por do me thonës për gjithë shëqërin këtu në Malit të Zi, edhe për ne shqiptarët, por edhe për popuj tjetë, që për pjesën shumicë dërmuese, është radhitja apo shtetit në së bashku me deri tani 28 shtetit, dhe thoja, me të zhvilluar apo me demokratike të botës. Sigurisht që kjo është një rrugë cila është bërë një afat relativisht të shpejt, dorëse duke falënderuar edhe situata geostrategjike apo ndodhit në kohrat e fundit që bëhen, dhe të thoja, në botën, në Europë, e tjera tjera, por kjo është një gjest, dhe të thoja, një ndodhi historike që cilët gjithë ne duhet të ta shënojmë dhe të kemi parasysh që përfundimisht një shoqëri e cila, do të thoja, vite me radhë ka qenë orientuar dhe i lindjes, pse mos të themi fare haptës që malazezët kanë pasur dhe kanë një lidhje, do të thoja, historike me rust apo me lindjen apo me shikimin në lindje, dhe kjo, do të thoja, është një radhitje e Malit Zi për herën parë pro perëndimit dhe është një arritje cila sigurisht ne si një kornis do të na siguroj jo vetën paqen e sigurin në rajon e cile kanë punuar edhim që punet e NATO si kanë qenë rrëth Kosovës apo qëndrime tjera në Bosnën e tjera tjera, por edhe është një shtrirje natyrore nga Gibraltari dhe në Bosfor, një antarësie cila dhe të na ndihmoj edhe zhvillimin me të shpejt ekonomik, që është me nevojshme edhe për qytetarët tonë është sundimi ligjit, por edhe mbrojtja e të drejtave qoftë individuale edhe kolektive, po se qërish ato ne që i kemi qënim të drejtët të pjestarëve të kombit tonë, apo të pakicave, sepse subjektin politik vitë me rath është një subjekti cili përmbleth të kërkesat të pjestarve të shqiptarve në Malit të Zi dhe besoj që shumë më shpejt dhe benefitet do t'i ndinj qytetarët në mënyrë të dukshme. I përmendit edhe beneficionet ekonomike, të gjithë i kemi sytën nga ato, cilat qëfar beneficionet pra mund të presin qytetarët e Malit të Zi në nga ndërsimin e NATO? Përvoja, dhe të thoja, edhe Kroacis, përvoja edhe shteteve edhe Shqipëris, apo dhe të thoja Slovenisë, Slovenisë e tjerë, që pas ndërsimit në NATO, investimet e huaja dhe rritja ekonomike është, ka qenë shumë më madhe se në vitet që i kanë bërë pri tyre viteve kur nuk ishin ndërtarë në NATO, dhe sigurisht që investitorët tani dhe të shohin edhe në mënyrë jo vetën simbolike, po praktike, që shteti i takon një alianse të mirë fillt ushtarako, politike, dhe sigurisht që do të ketë investimet të cilat do t'jenë, ndikojnë në rritjen e standardit të qytetarve. Qeveria Malit të Zi, do të thotë në kohët e fundit është duke marrë masa
në ekonomi, pra në çështjet ekonomike, duke I zvogluar rrogat dhe disa kontributet e tjera. Por nga ana tjetër, hyrja në NATO është edhe një kosto të cilët duhet të ndajë qeveria e Malit të Zi. Bëhet fjalë, nëse nuk gaboj, rreth 450.000 euro në nivelin vjeçar dhe buxheti I Malit të Zi për 2017 po ashtu ka parashikuar një shumë të madhe për sa I përket ushtrisë, do të thotë, së Malit të Zi. Si e vlerësoni ju këtë, a mund të përballoj këtë kosto Mali I Zi? Kjo vetë tërësia ka, dhe thamë, koston e vetë, dhe ajo është një obligim I cili shteti duhet të kryjë. Që të isherohet qytetarve, kosto e prej 407.000 euro në vit I takon vetë funksionimit e aleancës, dhe të cilët Malizia pagon si institucionet cilë ka një linë e dini në Bruxelles, që në kryesore janë kostot e antarësimit. Këto 50 milion euro të cilët ju I përmendët janë ndoshta në nivelin të nishëm, Malizia ndanë nga bugjeti, mjetët e konsiderueshme, por këto ka një të bëjnë me rrogat e ushtarve, pensionet e ushtarakve, ka të bëj edhe me modernizimin e pajisjeve etjera, dhe e dini edhe nga skena politike që vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kryetari I saj, Donald Trump, do të thoja ona dhe me një mënyrë të arsyeshme, ka pyetur a është përmbushur nga marrëveshja e mëparshme që secili shtet deri në vitin 2024 të ndajë 2% nga prodhimi I brendshëm për efektivitetet ushtarake dhe për ngritjen e mbrojtjes së përgjithshme. Malizi tani është në një nivel prej 1.64% të prodhimit brendshëm bruto dhe deri në vitin 2024, domethënë 7 vite të ardhme, kjo gradualisht do të rritet ndarja nga ana e buxhetit. Dhe po jam I sigurt që nuk janë shifra të cilët janë të paarritshme dhe është një kosto I cili duhet të drejtohet dhe të paguhet. Është I arsyetuar apo jo? Po sigurisht vetë antarësia në një klub të veçantë ka koston e vetë, secili shtet ka nevojë të ketë edhe struktura, do të thoja, të sigurisë, të cilat janë të afta të përballojnë sfidat e mundshme dhe këto sfida kanë të bëjnë me ngritjen e kvalitetit të punës së njësive ushtarake të mbrojtjes. Ne kemi një problem të cilët unë shpresoj që edhe brenda të kësaj aleance tani ndoshta Mali I Zi si shtet do të fokusohet më thellë. Unë vlerësoj që mbrojtja nga emergjencat të ndryshme, jo vetëm nga luftrat apo në det, nuk është në nivelin e duhur. Mali I Zi nuk ka, do të thoja, njësi detare të cilët do të intervenojnë në raste të ndonjë aksidentit të qoftë nga detike, qoftë turistet apo nesër anije tregtare të cilët mund të kenë havari në bregdetin tonë dhe sigurisht që është një aktivit, një shpenzim I cili në një afat të ardhshëm shumë mund të arsyetohet. Sepse kur ndodhin fatkeqësit atëherë ato nuk mund të blehen apo të prokurohen me njëherë aty për aty. Do të thonë duhet një strategji e cila ka të bëj edhe me sigurinë e përgjithshme, me nevojat e qytetarve, ju e dini se kur kemi patur qoftë vërshimet e shumë, këtu qoftë kur kemi patur motin e keqë nga dëbora etjera, ka nevoj edhe për mjetë e fluturimi, helikoptere etjera, por edhe detit e cilat mund të rvenoj. Si do të jetë procedura në të sakt, unë nuk jam fare I kyqur, e dini që në një planifikim cilë e ka Ministria Mbrojtjes, por sigurisht që do të fokusohemi në të ardhmen që edhe këto aktivitete ndoshta të inkuadrohen në këto 2% të cilët janë ndarje nga buxheti. Pa tjetër që do të thotë NATO Aliancë në jep sigurin, por përveç asaj gjatë rrugëtimit është dashur të bëhen shumë ndryshime, qoftë në reformat administrative, jurisprudencë, do të thotë në luftën kundër korrupsionit, e cila është një prej, të themi, faktoreve kyçë për të ndryshuar dhe për hyrjen në NATO. Sa do të ndikoj kjo dhe a mund të presim, cila do t'jenë do të thotë prioritetet e cilat mund t'i presim në të ardhmen për t'i sfiduar të gjitha këto të cilat janë mangësi, akoma vazhdojnë të jenë? Sigurisht që to shtetet demokratike edhe një pjesën
kryesore të politikave të kanë të sundimi i ligjit. Sigurisht, jo gjithë shtetet kur janë pranuar kanë pasur të njëjtët kushte apo të njëjtën nivel të zhvillimit apo të sundimit të ligjit. Nga rrethanat geostrategjike, për atë arsye edhe ju përkujtova që kjo procedura malizi është përshpejtuar në një vit e gjysmë nga ftesa deri në antarësi, edhe për arsye të ndryshme, por kur është pranuar qoftë Greqia, qoftë Turqia në vitin 1952, të kanë qenë gati në një situatë gjendje lufte në mes vete, dhe posaçërisht që të dyja ato kanë patur udhëheqësi ushtarake. Të fuqishme. Udhëheqësi ushtarake të shtetit, nuk kanë gjenë në nivelin e sotëm të zhvillimit të demokracisë. Por, duke u zhvilluar situata, duke me rënjën e murit Berlinit, ndryshimet e mëdha që kanë ndodhur, edhe në Ballkan, por edhe në lindjen e Evropës, kanë krijuar modalitete dhe kushte dhe hapësirë që alianca të shtrihet në një mënyrë të natyrshme në gjithë sferën e Evropës, qoftë edhe lindore. Por, sigurisht që alianca këto vitet e fundat, sfidat e shumta që i ka, posaçërisht Malizi është kërcënuar në një mënyrë shumë drastike nga strukturat më të larta ruse, keni në ditën e antarësimit, keni deklaratën e ministrit të punës të jashtme me Lavrov, i cili është shprehur që do të ketë pasoja negative për Malizi, për këtë arsye, gjithë që thotë që ato gjithë këto kohë kanë qenë shumë aktiv që mos të realizohet një kërkesë, një qëndrim politik, një synim politik i cili ne si partitë shqiptare në mënyrë të fortë fuqisë tonë politike e kemi përkrahur, por edhe partnerët e koalicionit dhe partitë të cilët e kanë përkrahur, që ato kanë punuar vazhdimisht që ky synim mos të realizohet nga, do të thoja, shikimet e tyre strategjike për zhvillimin e rajonit, atyre nuk i përshtatet politikisht që të zgjerohet alianca, por atëherë vëhet pyetja praktike. Me kë do të bëjmë ne aliancë? Njësi qoftë si dini shqiptarët janë e ruajnë me një, do të thuaj, një gjelozi pozitën e vetë që në spaku në Ballkan është popull i cili është më pro-perëndimor dhe më pro-amerikan. Falë ndihmesave të shumë të intervenimeve, po. Falë edhe akteve praktike edhe në presidentit Woodrow Wilson në fillim të shekullit 20 për përfaqësinë apo mbështetjen e Shqipërisë, qoftë intervencën e vitit 1999 nga Kosova, por ato nuk kanë ardhur vetvetiu, do të thonë ka qenë një strukturë të planifikuar dhe të koordinuar edhe nga Shtetet e Bashkuara Amerike në zgjidhjen e problemeve të cilat janë krijuar këtu në Ballkan apo janë trashëguar nga qoftë historia. Dhe për këtë arsye, sigurisht që vetë antarësimi apo përsëritse edhe një herë, antarësia në klubin të shteteve më të zhvilluara, më perëndimore qoftë, Gjermania, Franca, Italia, Britania e Madhe, tregon që jemi në një klub që janë më të mirë se ne dhe më të suksesshëm se ne, jo individualisht, por sigurisht si shoqëri kanë dëshmuar që kanë ndikuar pozitivisht në rrethana në jetën politike. Janë padyshim shtetet në të cilat demokracia ka hyrë me vitet e tëre, ne jemi shteti vogël dhe shteti cili është pothuajse në fillimin e fazës së demokracisë, por sidoqoftë shpresojmë që do të jetë e tërë kjo në favorin tonë, sidomos në rregullimin e pozitës së statusit të shqiptarëve. Sa do të ndikojë ajo? Si pakicë? Po sigurisht që edhe në pyetjen e mëparshme nuk kam treguar një segment duke më prekur, se cili shtet i cili është antarësuar në antar i Bashkimit Evropian, hapjen e parë ka pas antarësimin në NATO. Qoftë në Rumani, me Bulgari, me Kroaci, Sloveni, Estoni, etjerë, Hungari, Çeki, Poloni, më thanë këto janë edhe pse vyhet është nga ana opozitës apo nga ana disa njerëzve tjerë që do shta neutraliteti apo nuk janë të barës, praktika ka dëshmuar që në këtë situatë këto gati janë hapa të cilat duhet ndjekur.
duhet ndjekur dhe vetë ky proces do të ndikojnë që sundimi i ligjit të jetë më i fortë. Sundimi i ligjit do të thotë që ligji më qenë i njajtë për të gjithë qytetarët, pa dallim gjinie, kombi, feje, etj., pa dallim të rasës, kushteve fizike që ka, dhe kjo është një nga segmentet të cilët do të ndikojë që edhe pozita jonë të jetë më mirë. Sigurisht që me, si e përmenda, me zhvillimin e ekonomisë të mirat do të jetë edhe ndaj nesh, por ne sigurisht që kemi problemet të tona të brendshme, zhvillimi është i pabarabartë, ne si shqiptarët shumë herë kemi treguar dhe dëshmuar implementimet diskriminuese të ligjeve të cilat ishin në kohën e kaluar dhe jo ndoshta si çudi apo si rëdhoj pas zgjedhjeve të fundit parlamentare, ne kemi arritur që disa probleme shumë vjeçare t'i eliminojmë. Qoftë nga mundësia të formimit të komunës së Tuzit, qoftë polemikat e mëdha të cilët i kemi patur për zhvillimin e komunës së Ulqinit që bat kuadër të planit hapsinor, a do të bëhet kërporja, a do të jetë zona vardanosit e mbrojtur, a do të jetë lufta për kthimin e pronave, për decentralizimin, jo çdo herë me hap me shpejtësinë e nevojshme, por gjë që tani janë dëshmuar me, do të thoja, me vota, me qenjen e saj që tani ato janë ligje, të cilat ligjet janë aktuale, të cilat janë të zbatueshëm dhe janë ato të cilat nuk lejojnë improvizime. E përmendit pak më përpara Rusinë, e cila është bërë pothuajse tabu temë në të gjitha shtetet ku ndodhin ndryshimet apo qoftë edhe zgjedhjet, të cilat kudo që ndodhin, është e pranishme Rusia ndërthojse. Sa do të ndikojë ajo në marrëdhëniet, do thotë hyrja e NATO-s në marrëdhëniet të Rusi-Malizi dhe çfarë do të ndodhë me bojkotin e opozitës? Do të ndërmerrni hapat më të ishëm? Po sipas janë ndoshta dy pyetje të cilat nuk janë fare të lidhura, por nuk janë të lidhura, por që opozita anon ka çështje ruse dhe këto kjo ide. Sigurisht që Rusia çdo herë duhet të dihet të di që ky suvereniteti i një shtetit qëndron në atë që vendimet i marr ashtu si interesi i vetjak dhe Malizi qëndrimet për antarësimin e NATO nga ana e politikës ruse tregohet si një dhunim i dëshirës së popullit, të cilët janë të kërcënuar nga prëndimi që të shkojnë në NATO. Gjë që nuk është realitet, realiteti është që në mënyrë legjitime, unë isha atëherë, me një kënaqësi të posaçëm, kam votuar për pranimin e të vendimit për antarësimin në NATO, që është bërë në fund të prillit, me 28 prill të 2017. Dhe ajo si një shtet i fuqishëm, të cilët edhe Malizi si shtet i vogël duhet të ketë marrëdhënie sa më të mira, por marrëdhëniet me Rusi tani janë në nivel të ulët. E dini që ishte edhe do të thoja incidenti me deputetin kolegun, i cili është dëbuar nga Rusia, i cili ishte vetëm në fluturim në një shtet tjetër nga aeroporti, por edhe dini ditën e djeshme është vërtetuar akt padia e prokuroris mbi ashtu të qoftë krushtet, i cili është bërë në 16 tetor 2017 dhe unë personalisht edhe si pjesëtar i koalicionit shqiptarëve të vendosur, ne dëshirojmë që këto në anë gjyqësore të jenë vendime sa më transparente, sa më publike, që publiku të njoftohet mbi atë çka ka ndodhur atëherë në nivelin Malizi, dhe aty janë paditur dy qytetarë rusë të cilët kanë qenë si duket pjesëtarë të shërbimeve të mbështetura të Federatës Ruse, dhe këto janë sigurisht një marrëdhënie jo të mirë e lëkmueshme në mes të dy shteteve, i cili njëri është shumë i madh dhe tjetri është fare i vogël. Sa i përket hyrjes së opozitës në parlament, sot ishte edhe një takim, do thotë Johannes Hahn, komisioneri për zgjerim, ishte në vizitë në Maltezi.
Po ashtu apeli i ti ishte që do të thotë dialogu të zhvillohet brenda kuvendit. Çfarë do të ndodhë me opozitën? Do të përkrahen kërkesat e tyre apo do të bëhet ndonjë dialog? Në këtë moment të tanishëm, duhet marrë parasysh edhe gjeneza ndoshta e situatës polarizimit të tanishëm në mes të shumicës parlamentare dhe opozitës. Edhe shumica është heterogjene, dhe me thonë aty ka disa subjekte, por kryesori dje që është DPS-i, cili me një numër konsiderushëm deputetësh edhe pjesëtarësh në qeveri, ai ban roli kryesor në qeverisje, kurse opozita gjithashtu është heterogjene nga shumë subjekte politike dhe ato subjekte politike shpeshherë kanë qëndrime që janë në kundërshtim njëri me tjetrin. Disa kishin anë luprën e Kosovës, disa kishin pranu Kosovën, disa janë për NATO, disa nuk janë për NATO. Që janë për NATO ka dëshmu vetëm socialdemokratët, partia socialdemokratët cila ka ardhë në kuvent dhe të votoj këtë vendim, i cili nuk është përkrahje e DPS-it apo shumicës aktuale. Është qëndrim politik mbi ku duhet shtetit të zhvillohet, drejt vendimit apo drejt lindjes. Ato qoftë subjekte politike që deklarojnë që janë për NATO, por të cilët nuk kanë ardhë në parlament të votojnë, ato janë me vullnetin e vetë janë renditur në ato që janë kundër perëndimit apo kundër bashkimit me alizim me shtete perëndimore. Dhe këto kontradikta janë mjaftë të mëdha edhe në mes të opozitës, por ato kanë konsenzus që nuk do të vinë në parlament. Ndoshta motivet i kanë të kundërta, dikush është qëndrimet e veta, por këtu ka një qëndrim të përbashkët që nuk do të marrë pjesë në parlament dhe kanë japin kushte të ndryshme, qoftë demokrat, qoftë socialdemokrat, qoftë Partia Ura, qoftë Fronti Demokratik dhe t'ju them të drejtën, sigurisht që në këtë periudhë do të duhet një lloj bisede, negocimi i cili nuk është niveli të bëhet nëpër parlament, por ndoshta në mjet të përfaqësuesve të politikës. Por çka ishte më e rëndësishme, se komisioneri Han ka qenë i qartë. Betejë politike, se lufta politike është për fjalë e ashpër, por betejë politike, dhe më thamë, ndryshimi i mendimeve, prezentimi i qëndrime politike, duhet të bëhet në parlament. Duhet të bëhet në parlament dhe aty e ka vendin edhe i ka ftuar opozitën që prapë të vinë në parlament. Do të dëshiroja që kjo mos të jetë derë mbyllur për fjalët e komisionerit Han, sepse të gjithë neve dhe njëherë nga mendja na dalin sfidat të cilat janë sfidat e sigurisë dhe sfidat e zhvillimit. Në situatat të çrregullta shteti nuk mund të zhvillohet dhe drejtat shumë vështirë fitohen. Kur ka kriza, kur ka ndarje, kur ka animozitetet të rënda, dhe sigurisht që duhet pranuar, që duhet ndigjuar edhe argumentat e opozitës mbi disa situata, por sigurisht që nuk ka në vend, do të thoja, tentativat e opozitës, apo një pjesët e opozitës që ti trajtojnë gjithë subjektet e koalicionit, jo të njëjtë, por si jo legjitimitetin e kemi fituar nga populli, këto zgjedhje janë pranuar nga bashkimi ndërkombëtar, vetë prania gjithë atyre ambasadorëve apo profesorëve të shteteve, asnjë shtet ndoshta përpos Rusisë nuk ka thënë diçka të tillë, por kanë pranuar situatën aktuale dhe kështu duhet besoj edhe opozita të ketë ta parasysh. Por edhe opozita që në mes të subjekteve politike duhet të ekzistojë mundësia e bashkëbisedimit. Bashkëbisedimit sepse të kalohen krizat. Me dialog, gjithsesi. Përveç krizës e cila është, do të thotë, ta quajmë ashtu krizë me opozitën, ekziston edhe një çështje tjetër, është demarkacioni me
Kosovën. Gjatë këtyre ditëve është dëgjuar shpeshherë që tani më nuk do të flitet për demarkacionin apo për shtyrje kufish nga ana e Malit të Zi, pasi që NATO e mbron këtë. Por nga ana tjetër kemi krizën e cila pikrisht për shkak të demarkacionit, krizën në parlamentin e Kosovës ka shkaktuar zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare. Si e vlerësoni ju këtë dhe çfarë mendimi keni, si do të vijojë kjo çështje? Ndoshta është pak shpejt të flitet, por që është në koloaret të medjave kjo çështje. Unë kam përcjellur deklaratat të gjithë subjekteve që gërojnë tani në Kosovë për zgjedhjet parlamentare që do të jenë dy ditë nga sot të dielën, dhe ato mund të sublimohet qëndrimi i subjekteve që po, ato nuk kanë probleme me Malin e Zi, dhe ashtu trajtohet, por ato shumica këtu Aredinaj apo Kurti kërkojnë që të rishqyrtohet marrëveshja e demarkacionit. NATO-ja vetë ditën e djeshme ka dalë me deklaratë që këto janë çështje të mbrëmshme midis dy shteteve. Dhe nga ana e marrëveshjeve mund të realizohet. Për mua është japur një kusht shumë i vështirë Kosovës që me këtë marrëveshje do të jetë kusht për liberalizimin e vizave. Ndoshta përsia ndërkombëtare për mua e ka vlerësuar në një moment jo të favorshëm një çështje e cila në Kosovë është bërë pikë që të kalohet në zgjedhje të jashtëzakonshme, të binë qeveria deri tanishme dhe të shkohet në zgjedhje të jashtëzakonshme dhe të testohet edhe njëherë vullneti i popullit. Pse them këtë, se ne e dimë gjithë nëse Kosova edhe pranon apo e në periudhë negocion, më veshën e Malin e Zi për Kufi, pra mbetën një teritor shumë i madh i cili është teritori i përfitimit në sotmi. I cili kur dhe të negociohet, si dhe të negociohet. Ishin zëra të ditë të fundit dhe vetë Vučići apo funksionere i Han kanë folur në të favorshme, i si ide që të bëhet një union ekonomik në këtë sferë në Balkanin perëndimor të gjithë shteteve, por aty shtohet pyetja racionale. Nëse duam union ekonomik, dollarët e përbashkëta të tjerë të tjerë të Bashkimit Evropian, si mund të realizohet kjo ku nuk kemi lëvizje lirë qytetarëve? Kosovarët ditën e sotme duhet viza për Bosnën dhe Hercegovinë. Më thamë përshimë që e diskriminuese që për qëllimisht geopolitika sërbe e Bosnën e Hercegovinës, e cilat sigurisht ka në çështjet për ne jo racionale, për të ndoshta ato mendoj se janë të racionale, por është një mitomani e cila ka kaluar qindra vite dhe ka krijuar ajo mitomani që ka qenë të thoja krijuese e konflikteve të shumta në Ballkan, pas çështje sot për dhe shqiptarëve që është të shmuar me lufta, me spastrime etnike, se spastrime të etnike nuk ishën vetëm tentativa të në vitën atë në në vitë e 5-7 të qështet të marveshe të Jugoslavis, 30 të parë të gjithë botërore, kur shumë për pistarë të kombit tonë i janë detyruar në politikat të ashpa, në politikat që të kërpojnë, qoftë të Turqia, qoftë edhe nga tëve tjera, dhe kjo ka qëtë një vërëtë shmëri, dhe aja që është nevojshme, është nevojshme që ndoshta edhe Bashkimi Evropian tani të hedhë një syrë më të veçantë dhe ti rajonë, se stabiliteti është shumë rëndësishëm. Kemi pas përvojë në Maqedonisë, Qeveria ka qenë shumë afër konfliktit, dhe do të thoja, do shtë edhe në ndikim të Qeverisë së Shkuar në Amerikë, në momentin e fundit kujtova që ish konsulli Ibrahim i Malit të Zi, edhe ka në ishtë atyre në negociata, dhe si pasojë të tyre, do shtë përfundimtare, se kur ishin Europian të nuk funksionoj botën nga Bashkimi Europian, është bërë edhe transferimi sa të ku i paqit i pushtetit, se është të nduar që mos të transferove, mos të vetë transferimi i paqit, por e dini që është qytetarët janë rapu, janë sulmuar, është kapacitena me armë, brenda parlamentit, kolegu jenë që jetin që ela është të nduar rëndë, dhe këto të reguan që me disa
disa struktura politike, disa qashe politike, sigurisht nuk e kanë të dëshirë që të stabilizohet situatë politike. Do të thotë, ju jeni edhe si antar i përhershëm i delegacionit parlamentar të NATO-s, keni marrë pjesë në disa takime gjatë këtij viti me tema të ndryshme, e cilat janë përfundimet edhe sa ndikojnë ato në tërë procesin integros të Malit të Zi në NATO. Sigurisht, jam antar i asamblesë parlamentare, më thënë ku profesusve të parlamentit të shteteve antare të NATO-s, dhe të tani një të më qenë në cilësin edhe në të Tbilisi, ku ishim në fund të majit, të thoja shtetit i cili është sunon të bëhet antar, pa drejt vote, nga këto seansa bëhen dy herë në vit, kurse trupet punonëse, aty ka trupet punonëse, qoftë ekonomik, qoftë siguris, qoftë siguris dhe politikës, hulumtimit të shkencës, të cilat bëjnë, dhe thaja, një parafrim të politikave edhe brenda shteteve të përbashkëta për një qëndrim të njajt në strukturat. Edhe të takime janë për post përfundime apo votimeve, bilanceve, nga ato nuk kanë masat të mjaftë të lata të siguris, por atë që është çështje kryesore, do të thoja që sfidat kryesore të cilat edhe kolegët tjerë deputet ja shohin do të thoja kërcimin nga terrorizmi, kërcimin nga migracionit dhe stabiliteti ekonomik dhe që është më kryesorja, tentativa e disa strukturave që të bëjnë ndikimin negativ në vetë proceset elektorale në disa shtete. Procese elektorale me anë të lajmëve të veshme nga medi, me anë të subvencionimeve të strukturave politike, e tjerë tjerë, dhe kjo është një sfidë cilët mjaftë është në fokus të tyre të tyre. Mund të presim të shkërë të tjilë edhe këtu në Matlezi? Kemi patur, më thamë, shumë... Pasi që ajo mund të jetë edhe brëngosëse? Shumë aktivitete të cilët... Shumë aktivitete, shumë lajme të cilët... ose marrin spinë, ose plasohen qëllimisht që të zvoglohet besimi i popullit në shoqëri. Çka do të thotë kjo, nëse zvoglohet besimi i popullit në njerëzve, në vetë vetë, mundësinë e ndryshimit, në besimin e demokraci, ajo bën një rënimin e një shteti, një strukture, një shoqërie, dhe këto janë hapa të cilët janë të njohura dhe shqipe që me. Por, sigurisht, dhe tema kryesore se shalë edhe aliancë ushtarake, pa të bëjë edhe me qëndrim e tjera, me angazhimin e tjera, këto nuk vendosen në këto lloj të rrëdhëve të parlamentarëve, të kanë të rrëtanë, me ndime të cilët me edhe në nivellin e strukturave ushtarake. NATO integrimet, tani mund të themi, janë një kapitull i mbyllur, por sa do të ndikojnë ato që kapitulli që është i hapur e që quhet integrimet evropiane, sa do të ndikojnë në përshpejtimin e të gjitha procedurave, pasi që e dim se janë 26 kapituj të hapur në integrimet evropiane, dy janë të mbyllura dhe kështu më ratë. Vëtë një vështëm të vogër para përgjigje se pyetjen tuaj, është kapitull i mbyllur? Por duhet të mendojmë edhe njëherë që është një arritje madhe dhe nga i cili presim të kemi më mirë në datë. Por me një përgjegjësi shumë të madhe. Presim të kemi më mirë. Benefitet e një presim. Ta njemi në darë, ta njemi i barabartë në më të vezër në to dhe vetë, do të thaja, pranija, shoqëria në to, do të ketë benefitet të ndryshme. E tha që fare në mënyrë të thjeshtë, por që të edhe të kuptohet nga qytetarë. Kurse sa i të dhe shumë herë e shakë që nuk ishë kushtuar edhe nga e medit të ndryshme dhe të dhe drita e nevojshme këti dhe të dhe realizimit të një vendimi cili besojmë që është në të mënyrë në gjithë qytetarë.
integrimet evropiane sigurisht nuk kanë të bëjë vetëm atë nëse ne ndoshta edhe 2 vite të bëhemi anëtar të Bashkimit Evropian. Për 2 vite nuk do të bëhemi. Por si nuk do të thotë pasi që Shqipëria ka shumë kohë që është anëtare në NATO, por integrimet i kanë mjaftuar. Elementi kryesor të cilët ne gjithë duhet të ndihmojmë dhe të punojmë për të pasurisht ato që janë në pjesën politikës, në vendimarrje e tjerë tjerë, do të thotë pranimi i vlerave të vërteta të sundimit të ligjit. Sundimi i ligjit, ligji është diçka kryesore me të cilën ndoshta ne si shoqëria qoftë në martezi, shoqëria në rajon, janë të reja ato, janë të ndoshta 20-25 vitet e fundit, dhe ajo nuk duhet të jetë vetëm verbale, që të thotë unë jam për sundimin e ligjit, kurse anësh shikojnë vetëm mënyra që të anëshkalohet ligji, të mos respektohen procedurat. Sundimi i ligjit është dhe vuktimi që të përmbushim kriteret e Bashkimit Evropian, për mua është një cak nga cili ne që do të kemi dobi në mënyrë afaqate. Sigurisht që ndoshta durimi apo pritjet e shoqërisë janë më të shpejta, jeta është shpeshherë nuk të mund të planifikohet, ka rrjedhat e veta, ndikimet e veta, por sigurisht që gjithë qytetarët duhen të jenë të bindur që rrugtimi për Bashkimin Evropian apo hapja dhe mbyllja e tyre kapitujve do të thotë drejta më të mëdha dhe zhvillim ekonomik më të madh. Dhe në këtë fund ju falenderoj edhe për këtë ftesë në emision dhe mundësinë që të shprehim mendimin tim për këtë çështje. Faleminderit edhe juve, e gjithsesi është e kënaqësi që të dëgjojmë të gjitha këto informacione, pasi që qytetarët të tanë janë, të themi, mjaft të cunguar për nga një urit të cilat jo i shtëllon në aspektin e integrimeve euroatlantike u flasë. Faleminderit edhe një herë dhe i urojmë suksesin e punën tuaj të ardhshme. Shikues të nderuar të televizionit e UTA, ishte kjo intervista me nën kryetarin e kuvendit të Malit të Zi, Gencin Imanbegun, njëherësh edhe antar i përhershëm i delegacionit parlamentar të NATO-s. Tema ishte hyrja e Malit të Zi në NATO. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë miru takofshim në emisionet e radhës.